Edi Rama ka shpërblyer me poste Blendi Klosin dhe Bledar Çuçin, edhe pse janë dy emra që kanë ikur nga qeveria me bilanc negativ, kryeministri ka vendosur të mos i lëshoj dhe t'u jap detyra të reja. Bledi Çuçi do të marrë detyrën e lënë nga taulën balla atë të kreut të grupit parlamentar socialist, ndërkohë mësohet se Damian Gjiknuri ka dorëzuar postin e sekretarit përgjithshëm, në vend të tij është emëruar Blendi Klosi.